Mateo dhe Brikena, dyshja që nisi romancën e tyre brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 5, vazhdojnë ta jetojnë dashurinë me të njëjtin pasion edhe pas përfundimit të spektaklit. Historia e tyre, që u kthye në një nga më të komentuarat nga publiku, duket se po bëhet çdo ditë edhe më e fortë. Së fundmi, Mateo vendosi t'u përgjigjej disa pyetjeve të ndjekësve në Instagram përmes një Ask Me a Question, ku natyrisht nuk munguan pyetjet rreth marrëdhënies së tij me Brikenën. Një nga komentet që tërhoqi më shumë vëmendje ishte pyetja e një fansi: "Pse nuk bëni një film bashkë me Brikenën?" Përgjigja e Mateos ishte e shkurtër, por shumë romantike. Ai u shpreh: "Vetë lidhjen e kemi si film." Një deklaratë që tregon jo vetëm intensitetin e ndjenjave mes tyre, por edhe faktin që historia e nisur para kamerave vazhdon të jetë po aq e bukur edhe në jetën reale. Dhe për fansat, Mateo dhe Brikena mbeten një nga çiftet më të dashura të momentit.